nisur nga shtimi i fluksit automjeteve kryesisht drejt zonave bregdetare turistike dhe qendrave tregtare urbane, si dhe bazuar në analizën e detajuar të shkaqeve të ngjarjeve rrugore. Policia rrugore në të gjithë vendin ka marrë një sër masa shtesë me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë rrugore. Në të gjitha akset nacionale dhe qendrat e mëdha urbane janë intensifikuar monitorimet me mjetet inteligjente, radarët automatik, me kamera dhe patrulla televizhme me mjetet e palogura. Gjatë sa jave në të gjithë vendin, si rezultat i monitorimit nga shërbimet e policisë rrugore, janë evidentuar dhe arrestuar në të gjithë vendin 34 drejtues mjetesh për drejtim mjetin e gjendjes të dhëur apo pa leje drejtimi. Janë pezulluar 278 leje drejtimi, kryesisht për shpejtësitë e numrave të lejuara për drejtim mjetin e efektin e alkoolit dhe drejtim mjetin e sens të kundërt. Gjatë sa jave, policia rrugore në të gjithë vendin është fokusuar me shumë të shkeljet me rrezik të lartë për përfshirjen e ngjarjeve rrugore dhe konkretisht tek shpejtësia e numrave të lejuara, parakalimet e gabuara, përdorimi i aparatit celular gjatë drejtimit të automjetit, drejtimi i automjetit në efektin e alkoolit apo në gjendje të dhëur dhe për shkeljet e tjera. Në të gjithë vendin janë evidentuar dhe ndëshkuar me masë administrative gjithsej 28303 drejtues automjetesh dhe motovjetesh për shkeljet e ndryshme, nga këto 1789 drejtues automjetesh që përdorin celularin gjatë drejtimit të automjetit, 10954 drejtues automjetesh që qarkullojnë me shpejtësitë e normave të lejuara, por pa masën plotësuese pezullimi lejes së drejtimit, 1624 drejtues automjetesh për mosvendosjet e rripit të sigurimit, 3457 drejtues automjetesh për parakalimet e gabuara, 568 drejtues automjetesh për mosvendosjet e kaskës mbrojtëse, 8579 drejtues automjetesh janë dëshkuar për parakalimet e gabuara, 456 drejtues automjetesh për drejtim të automjetit nën efektin e alkoolit, 76 për shkeljet e tjera të kodit rrugor. Policia apelon për të gjithë përdoruesit e rrugës që të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, pasi të gjitha rrugët monitorohen nga mjetet inteligjente dhe patrullat televizhme të policisë rrugore.